Prokuroria e Fierit ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar në gjyq autorin e dyshuar të vrasjes së efektivit Novruz Senalia, ngjarje ndodhur në 13 maj 2024. Ndaj 23 vjeçarit Aslan Mërnica është ngritur akuza vrasje e punonjësve të policisë së shtetit, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit dhe drejtimi i automjetit në mënyrë të parregullt. Vrasja ka ndodhur mesditën e 13 maj 2024, kur efektivi i shqiponjave, veshur me uniform, udhëtonte nga fshati i Baltës drejt Fierit. Në rrugë ndeshi rastësisht 23 vjeçarin nga fshati Sulaj, i cili me nënën pasagjere lëvizte me shpejtësi. Efektivi i bëri më shenjë të ndalonte dhe pasi zbritën të dy nga makinat, ju drejtuan me fjalë ku shkon me këtë shpejtësi. Me pretendimin se u ndjej frikësuar, Mërnica u tregoi hetuesve se qelloi policin Novruz Senalia sapo ai ktheu kurrizin për të hipur në makinë. Vrasësi gjak ftohtë qelloi policin me një plumb në kokë dhe për 48 orë u fshe në fshatrat e Fierit, pranë zonës së tij të banimit. Rrethuar nga forcat Rnea në pamundësi për t'u larguar, pas ditën e 15 majit, familjarët e dorëzuan në polici. Në videon që vetë ata kanë xhiruar nga momenti i dorëzimit, shihet autori i buzëqeshur dhe as pak i penduar për vrasjen e policit 28 vjeçar. Sa kaq në video dëgjohen familjarët që urojnë rrugë të mbar dhe kërkojnë garanci nga policët që të mos e prekin në qeli.